That was good. That was good. Kohën e fundit, shumicën e sanave që i kam këshyri në kohën që sto. Edhe normal sa djena në kjero praktik. Kiropraktika është mjekësi alternative e cilja miret me manipulimin e ndryshme të pjesëve trupit, do thotë më tepër me muskuj, me eshna dhe me nerva. Ashtu kështu. Okej. Për sa sa nerva. Ha dhe shofim forcën e durve njëre, që ti durë qështët, bravo, edhe mi shtin durë të mija nërë. Hadi shti, mira, supera, bravo. Gjizhëm, tash duesh me qenë shumë i relaxumë, okej? Duesh me bashkunu me mu. Duesh me bashkunu me mu. Okej? Ski nevoj me u frigu. Vetëm, relax, okej? Qa këna në bu? Qofim me qëto punozat. Treshim do thot këndej, edhe treshim këndej. Okej, veç t'i pyti, ako me ka një shtrit, atë qëto? Jo, në këtë pozit, okej? Edhe duhet me në qumë aspori që ta muskit këtu. Do thot. Ti me ndëgju kërqimin në qovë, a faktikisht muskit. Kërsosin. A kërsosin? Kërsosin muskit. Jo, është atë. Që kërë? Okej? Ski nevoj me u frigu, okej? Shpa. Just relax. Aj. Qërco, tuta. Qo ma qofën kejt një janë. Bravo. Merë frim shu. Qofrim në ndjenë pun. Bravo. Gjitë ma sporin. Qoma. Bravo. Merë frim qofrim në. Super. A ndive këtu? Qikla ke përfa. A ndive këtu? Bravo. Do shta vesht, ti ngrije ndikush vetëm kure... Kure ki e ti ndjenë. Ani afrojnë të mikrofoni. A, të pashtë një një po mjatë. Qofim edhe qyshje në njët e gjishtave. U është parë. Kërësi që gjishtat dhe ta. Shkojmë prap. Uff. Bravo. Shpejt grësh, super. Qo ma kresh këtir. Qo kukën, qo kukën. Mirës. Nuk është mirë me i kërqit. Unë me u lëndu ashtë, no? Tak shtem shkjet të kukën. Bravo. Bravo. Që më në kjetër? Mirë. Shumë. Bravo. Shumë a komplet trupit tonë në gjutene. Bravo. Merë frimë shumë, shumë frimën. Bravo. Wow, shumë ka përsi që tarë. Ta shkojmë me regullimin e qëtyne dy unazëve, që e treshin edhe nonën e djatë, nonën e majtë. Qëkja një ashtë është njërë për eksperiencave, ma që dëqme, që e këpërëmu njërë. Kështë njërë. Bravo! Bravo. Kështë në kështinjë. Qëtë e paske pas shumë ma problematike. Kiropraktika do tëtë nuk jep medikamente. Edhe lirimi i muskujve në bosë kiropraktikës edhe lirimi i nervave do tëtë njerëzimin e pështon prej operimeve të ndryshme. Do tëtë paske probleme edhe me kuka. I paske kukat e zhvendosëna.
Veç bak ka kimi me vendosë, asha? Po, tash... Tash... Tash ka me të prun vi. Ka me të prun vi. Po, sinqerisht, kërkoj falje po po tut, ma. Vetëm relax, relaxo. Edhe njerë, miro. Edhe njerë shkojnë. Edhe njerë, e shumë ma shlirë, koma. Ra, ikë më nërë. Shumë ofë. Që është bëjmë hapje në gjujve. Ra, u hapje. Po s'ka qeni mbyllën. Hajde të shofim tjetërin. Ra, edhe tje. Njerëm gishtat. Apo ki problem kur po ulesh kom kryq? Qoan, qoan, qoan? A që ullë më tegë? Kom kryq, e? Ajde, qovi dhe njerë. Shumë atyrë. Kjo shumë mirë. Okej? Nuk dhe, bravo. Bravo, durë poshtë, klutna. Bravo. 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 A dhindi? Jo, rajde, onën tjetër. Bravo. Edhe kjo mirë, super. Shkoj me pjesën e fundit. Co vartë? Me ftyrë në altë. Me tërheqe të... Bushtit kurizor komplet prej qafës. Okej? Nukoj që më ka dhim dikon, sa për një altë jarë su shikuzë, për jëmë të canë. Shkojmë? Jo. Pra, bërë shufrim, shumë atë trupin shtirë, kur thonë me ushtërën ushtë, me bërë. Ekstra, është një dra. Në është në endi. That's it. Wow! Riqa është të shtrirë, mos është u njere. Hajde, qohë hecë, qofim në që shpendim vetën tash. A më duket ma drejtë edhe... Ma shtrirë heqëja. Dako, bravo, hajde, super. Onën tjetër, mirë. Bravo, në dhe qohë. Shko poshtë.